Qeveria britanike do të shpallë grupin mercenar rus Wagner një organizatë terroriste. Një propozim do të paraqitet në parlament i cili shpallë grupin ushtarak privat si grup terrorist dhe do të lejojë që pasuritë e tij të kategorizohen si pasuri terroriste dhe të sekuestrohen. Sekretarja brendshme e Mbretërisë së Bashkuar Suella Braverman tha se grupi Wagner ishte i dhunshëm dhe shkatrues sipas raporteve të mediave lokale, duke përfshirë një raport nga BBC News. Emri i grupit tani do t'i shtohet grupeve ose organizatave të ndaluara terroriste të vendit. Më 22 gush, duke cituar burime të brendshme të qeverisë, Financial Times raportoi se Britania e Madhe do të shpallë grupin Wagner si një organizatë terroriste brenda javësh, si pjesë e një goditjeje të re ndaj rrjetit mercenar rus. Grupi Wagner u themelua në vitin 2014 nga Yevgeny Prigozhin, i cili u raportua se u vra në një aksident avioni më 23 gusht.